Edhe pse Tirana duket e zbrazët këtë fillim gushti, urgjenca e pediatrisë në QSUT është në kulmin e punës. Virozat klasike të verës, prania e COVID-19-së si dhe qarkullimi disa infeksioneve respirator, jo të zakont në këtë periudhë të nxehtë, kanë shtuar ngarkesën dhe shtrimet në spitalin pediatrik. Mbi 350 fëmijë paraqiten çdo ditë në shërbimin e urgjencës, ku sipas mjekëve piku i vizitave shënohet në orët e mbrëmjes. Shumica e fëmijëve që prezantohen në urgjencën e QSUT-s janë kryesisht gastroenteritet, janë smundje që mbizotron gjatë sezonit të verës, që shfaqen me temperaturë, diare, të vjella, me histori disa ditore, favorizuar kjo dhe nga frekuentimi i plazheve që kemi vënë gjatë kësaj periudhe, ka qenë edhe një predominancë edhe infeksioneve respiratore, që ndryshe nga herët e tjera, piku i infeksioneve respiratore nuk është karakteristike sezonit verës, kryesisht gjatë dimrit. Kemi pasur shumë raste me bronkiolite, laringite, kemi pasur edhe raste me COVID, por kanë qenë forma kryesisht moderuara. Temperatura e lartë dhe rezistente është karakteristike të gjitha virozave në qarkullim, por edhe e COVID-19-s. Mjekët tregojnë se nuk ka fëmijë në gjendje të rëndë me COVID, ndërsa thonë se këtë verë janë shënuar dhe infektime nga meningiti, të cilat janë izoluar në spital dhe po trajtohen sipas protokollit të sëmundjes. Kryesisht me të vjella, temperaturë rezistente, rigiditet të qafës, fasit si intoksikuar, gjendje jo shumë e mirë, një pjesë jo shumë edhe koshient, forma që janë të kombinuar me ningoencefalite. Moshat variojnë, kemi pasur edhe forma, do më thënë mosha më të avancuara 10 vjeqë, por kemi shumica janë dërë në moshën 5 vjeqë, 5-6 vjeqë. Në këtë periudhë fluksi, mjekët e pediatrisë thonë se jo të gjithë fëmijët që paraqiten në spital, janë raste urgjente. Ata kërkojnë bashkëpunimin e prindërve, të cilët pikën e parë të kontaktit duhet të kenë mjekun e familjes.